G'day, gastronauts. We're cooking for a bishop tonight, the Bishop of Western Australia. Emisionet e gatimit janë aq të hershme sa dhe vetë televizioni. Por një emision gatimi jashtë studios për herë të parë është ideuar dhe realizuar nga regjizori britanik dhe producenti njëkohësisht David Pritchard, me një nga shefat më revolucionar, Keith Floyd, një shef kuzhine që bëri revolucion në botën jo vetëm kulinare, por dhe atë televizive. Ai do të mbahet mend për gatimet dhe gjithmonë me një gotë verë në dorë. Ashtu sikurse David Pritchard më tha, a e di pse emisionet e mia patën sukses me Floydin? Sepse ai ishte gjithmonë tap. Një ditë, shefat e kuzhinës do të jenë më të famshëm edhe se sa pilotët e garave me makina, i ka thënë Keith Floyd, regjizorit që e bëri atë të famshëm. David pohon se ai kishte plotësisht të drejtë. Ata vazhduan bashkëpunimin për 14 vite me radhë së bashku, derisa Keith Floyd pati probleme shëndetësore. Kështu, David dhe producentët i ofruan Rick Steinit prezantimin e emisionit, të cilin e vazhdon edhe sot me shumë sukses, për 17 vite të tëra. Pas emisionit të tyre u inspiruan shumë e shumë programe televizive kudo në botë, por asnjë nuk pati suksesin e tij. Ishte rubrika jon Pjatë fshati që e bëri regjizorin Pritchard të kërkonte bashkëpunimin tonë në realizimin e një puntate për Shqipërinë. Më në fund, Rick Stein do të vizitonte edhe Shqipërinë tonë. Rick Stein është një ndër shefat më të suksesshëm dhe prezantuesit më të dashur në Angli dhe në shumë vende të botës. Ai është lindur në Cornwall në 1947, ku ka ngritur disa nga restorantet e tij. Kontributi i tij në ekonominë e Padstow ka qenë i atill sa shpesh herë Padstow quhet Padstein. Stein ka afeksion të veçantë për detin, prodhimet e tij dhe gatimet e thjeshta të tyre. Shfaqja e tij e parë në televizion ka qenë emisionin e Keith Floyd në 1985. Në shfaqjen e tij të parë si i ftuar i Keith Floyd, ai nuk e ka menduar se do të ishte pasardhësi i tij mjaft i suksesshëm gjithashtu. Publiku e adhuroi Stein për mënyrën si transmetonte pasionin e tij për ushqimin, për mënyrën si provonte gatimet me gishta dhe për buzëqeshjen e tij për një njeriu të çiltër. I love doing that. Dikush mund të mendojë se një njeri që zotron biznese në vlerën e 32 milion sterlinave dhe është i famshëm anë mban botës, është disi i pakapshëm. Por në realitet ai e shijoi Shqipërinë me kureshtje, thjeshtësi, dashamirësi dhe pse jo, edhe habi, pa e ndar asnjë moment bllokun e tij ku shënoi çdo recetë pa përjashtim. Emisioni i Rick Stein në Shqipëri filloi në Lezhë dhe përfundoi në Butrind. Ekipi prej 6 vetësh qëndroi për 7 ditë në vendin tonë. Me kamerat e të dielës shqiptare i shoqëruam ditën e 3 të xhirimeve në qytetin e Orikumit. Dita filloi me xhirimin e Baxhës së Neimit në Dukat. Mënyra se si Neimi fliste për djathin e tij e tërhoqi regjizorin. Get it? The cheese is important for your liver, so it's very important for film crews. Ai donte me çdo kush që Rick të ndjente mikpritjen me një gotë raki dhe pasionin e krenarin e Neimit për djathin që prodhonte me duart e tij. I do think this and this goes together very nicely. Or maybe it's just... Bravo! Naval base? Yes, it is a military base. Wow. Më pas u nisëm për në Raven të Karaburunit. Do të vizitonim një stand për të parë ushqimin e baringa. Rruga ishte pa mbarim. Në 1
Right, Blarina, can you hear me? Over. Me on the mic, but we've got everyone ready to go when you are. Okay, we're ready now. Camera's turning. Right. Come along, don't bunch together, keep it spread out a little bit, okay? And you, Jack and Rick, can converse freely about the death-defying road leading up over the Bay of Oricum. Okay, thank you. Go. Ngjitja në përmal u arrit deri në një farë pike me makinë dhe pastaj na u desh të ecim në këmbë. Udhërëfysi ishte Alketi me 2 mushkat e tij. Momenti i udhëheqjes së 3 makinave nga 2 mushka me Alketin në krye ishte diçka që David nuk mund ta humbiste. Më pas sugjeruam që personat më të rëndësishëm të grupit, Riku dhe i biri i tij, Jack, të nderoheshin duke ju vënë në dispozicion mushkat. Atë para, ne pas. Kur papritur u duk stani në horizont, dukej sikur nuk do të mbërrinim kurrë. Asnjë nga ne nuk mendoi se kjo ishte një ide e mirë, jo deri kur arritëm në destinacion dhe Riku më tha, këtu ka perla. Very wholesome and very, very good for you. Great, thank you very much indeed. Thank you. Sorry. When do they make this? Last night. Today. Kur keni bërë këtë djathtin? Sot? Sot. Today. Today. It's just made today. Jetë qëmë shimjezi dhe është. It's the morning milk. Një rrugtim ndërshekuj, një histori qindra mijëra vjeçare, ushqimi i barinjve, ushqimi i jetës. Qa po bënu? Ja po bëjmë kukuracin për sjellin zorët. E lidhim. Ani është gati për të pjekur. Biçobanësh neve jemi, dhe ne dhe kullotur kemi. Biçobanësh neve jemi, dhe ne dhe kullotur kemi. Absolutely fantastic. Nato brije, ku janë vashëzaci, vashato, Vështirësitë e rrugës u haruan deri kur duhej të ktheheshim. Të gjithë i kishim syt nga David, i cili u bë vërtet nervoz kur pas se monopati ishte shumë i përshtatshëm për dhitë, por jo për njerëzit e sidomos për ata pak mbi peshë. Në shoqërinë e Ivit ja doli më në fund. Well, in my own words, somewhat stupid. Well, I'll go further than that, but I won't because I know you're going to use that on the internet. So, but thank you very much indeed. Në darkë, pas aventurës, të gjithë diskutonin me shumë afeksion mbi pastërtinë dhe naturalitetin e ushqimit tonë.
Me sa duket askush nuk ishte provuar më parë mish kaq të butë dhe me kaq aromë. Të nesërmen mëngjesi ishte i mrekullueshëm, mbi detin jon në radhimën e bukur, ku takuam për të biseduar me të gjithë pjesëtarët e ekipit mbi eksperiencën e tyre dhe përshtypjet për vendin tonë. Dhe ja ku jemi të gjithë bashkë me këtë ekip fantastik në një program, në ndërtimin e një programi që do t'jepet së shpejti në BBC për kulinarin tonë, për traditat tona, për njerëzit tanë, për aromat tona, për shijet tona. Dhe unë jam shumë e kënaqur dhe shumë e nderuar që tashmë mund të flas me Rick Stein dhe ta pyes atë për shumë gjëra që jam kurioze t'i di dhe që jam e sigurt që dhe ju do donit t'i dinit, sepse mendoj që kjo është hera e parë që Shqipëria vendoset në një spektër kaq të gjerë dhe në një audiencë kaq të madhe me një prezantim nga Rick Stein. I am really happy to be here with you and I really would like to ask some questions. And the first one is, what were your first thoughts when... Çfarë mendimesh ju erdhën në mend në momentin e parë që ju propozua Shqipëria? I'm a bit embarrassed to say, Blarina, what my first thoughts were, because really all we've known for so long about Albania was the communist... Të them të drejtën, ndihem pak i turpëruar për çka mendova për ardhjen tonë në Shqipëri, sepse ajo që ne njihnim për Shqipërinë është epoka komuniste. Gun emplacements. So we did a little piece with me saying what I thought. And I just said I thought there'd be no food. Ajo që mendova se do të gjenim ishte mungesë ushqimi, gangster gjithkund dhe fëmijë zbathur. Really? Yeah. And then I woke up. We arrived in the dark. Dhe kur u zgjova, pasi arritëm natën vonë me pak probleme në kufi, nuk i besoja dot syve. Ishte si të kishim arritur në parajs lëndinash, ishte një mrekulli. Some pastoral paradise. There was beautiful wildflowers everywhere. Lulet e egre gjithandej, ujë me bollëk. Njerëz që kosisnin barin për ta tharë. Mu duk se isha zgjuar në një vend të mrekullueshëm. Pastaj shkuam për vaktin e parë të ditës. Aty gjetëm saçin, diçka e veçantë. Mish qengje të mrekullueshëm, mish të tymosur dhe fasule të shkëlqyera. Dhe mendova se e paskam nënvlerësuar këtë vend. Më vjen mirë që e dëgjoj këtë. Deri tani, a keni spikatur ndonjë recetë shqiptare të cilën keni thënë me vete, këtë dua ta gatuaj me doj mos kur të kthehem? Sigurisht, shqiptarët janë mjeshtra në gatim me saç. Me sa duket influencë nga Turqia, kudo që shkon mund të shohësh mish qengji, dhi, fasule që zihen në oxhak. Këto gjëra nuk gjenden tek ne, sepse saçi nuk ekziston në Angli. Po më ka lënë bresa pjata me ngjala, oriz, domate, spec të kuq dhe lëng pule, një mrekulli që filmuam në lagun, në ishullin e Lezhës. Kjo pjatë patjetër më ka mbetur në memorje. Really lovely dish and that's the sort of thing memorable to me. Ju keni shëtitur botën, keni parë gatimet e gjithë kuzhinave. Cooking and having experience with new dishes. Cili vend ju ka lënë më shumë përshtypje dhe mbresa? Well, I mean every country is Sa po të lesh pas fast foodet dhe restorantet standarde, çdo vend ka veçoritë e tij në kuzhinën tradicionale, ku gjithmonë gjen diçka speciale. Më shumë ndoshta jam influencuar nga kuzhina indis, erzat indiane ishin shumë të veçanta. E kemi filmuar edhe Azinë e Jugut, ushqimin ndryshëm nga dieta mesdhetare, por i shëndetshëm, me shumë proteina të shëndetshme, pak yndyrë, shumë karbohidrate në formën e orizit, shumë zarzavate të freskëta, njësoj si këtu. Of fresh vegetables, just like here, but everywhere, but apart perhaps the island of Corsica. Ndoshta në Korsik mbete i zhgënjyer. Mendoja se do të kishim gatim me peshku të shkëlqyera, por në fakt me peshkun ishin shumë keq. Shumë vende bregdetare të mesdheut për shkak të malarjes dhe piratëve nuk kanë jetuar në breg, por kanë qenë më shumë të tërhequr në male. Kjo i ka bërë të jenë më shumë të orientuar tek gatimet e mishit.
And if you go to the mountains in Corsica, you get lovely, like here, smoked meats, grilled meats, but down by the water, terrible fish cooking. It looks like Duket si te ne në vitet para 90-s. Well, I picked up. David më dha një libër gatimi shqiptar para se të vija. Duhet të ishte I vjetër se kishte vetëm një recet peshku në të. Had one fish recipe in it. It was an old book. Do doja të dija çfarë do të thot ushqimi për ju. Ushqimi është gjithçka për mua. Mund të entuziazmohem në mënyrë të pakontrollueshme me një recetë të shijshme. Çdo njeri është I uritur çdo ditë. Prandaj çdo ditë mund të entuziazmohesh nga recetat e gatimit. Ai që nuk është I interesuar për ushqimin ose nuk e pëlqen atë, për mua e shkon jeta kot. Sepse si mund të shijohet më mirë jeta sesa duke festuar me një ushqim të mirë. Because what else is there more to celebrate in life than eating something nice? What's the combination of Cila recet ose cili kombinim përbërësish ju është dukur më I çuditshëm? Others cooking. In Albania or anywhere? No, anywhere. Is there any weird or strange combination of ingredients that you thought? Well, sometimes it takes a bit of Ndonjëherë duhet kesh stomak të fortë të provosh ca gjëra. Dhe me që përmendëm stomakun, ato të brendshmet, mëlçi, veshka, të gjitha të mbështjella me zor, që provuam dje në mal, në Angli njerëzit do thoshnin apa. All wrapped up in intestines. When that program's shown in the UK, people go, ah! Edhe pse ishte e shijshme. I'm glad you did. You have cooked for personality. Ju keni gatuar për personalitete. Cili ka qenë ai më I vështiri? Well, the most Mbretëresha e Anglisë. one was the Queen of England. Yeah. Because I was given a list of Sepse mu dha një listë ushqimeve që nuk I pëlqente të hante. Mendoj se shoqëruesit e saj e vendosnin këtë listë. Ajo nuk e preferonte supën sepse mendoi se nuk do të donte të bënte pisë rrobat e saj. Për të njëjtën arsye ajo nuk hante makaronat. Nuk ha prodhime deti me idenë se ato të shkaktojnë probleme me stomakun, çka më duket krejtësisht shmenduri. Unë I bëra peshk dhe më pas kur e takova më tha, "Oh, ti qenë ke shefi." I cooked her a turbot, flatfish, and I met her afterwards. She said, "Oh, you're the chef." Kish një xixëllim tek syt. Ajo është shumë e këndshme dhe ka sens humori. Okay, you have this very successful and Ju keni këtë emision mjaft popullor, madje edhe në Shqipërinë e ndjekim. I know, I was amazed. And I know you from the inside. Unë e njoh ekipin tashmë nga brenda. Njoh regjisorin David I cili më është dukur vërtet brillant dhe do doja të pyesja si është të punosh me të, me një njeri kaq energjik dhe të talentuar. A star person that gives you so much passion and energy, but I would like to know how you feel working. How is it working with Dave for you? I love working with David. Unë adhuroj bashkëpunimin me Davidin. I love working with him. Edhe pse nuk e dua shumë të shfaqet në ekran, por jam shumë I kënaqur me të. Shumë nga gjërat që unë them në ekran janë fjalët e David. Për shembull, nëse në ndonjë moment nuk më vjen ndonjë gjë në mendje, David më thot, "Dëgjoj se çfarë mendoj unë. Kemi një kombinim perfekt. Nuk dua të punoj me askënd tjetër." I don't really want to work with anybody else because I see so many TV crews where there's Në shumë ekipe televizive ka luftë, përplasje, probleme karakteri. Ne kemi 20 vjet që punojmë bashk. Kemi pasur edhe ne përplasjet tona në fillim, por I kemi zgjidhur të gjitha. That's all sorted out. Seems that they are all sorted out and you make a perfect combination. Thank you. I don't want to keep you much longer. Mirë, nuk dua t'ju mbaj shumë se e di që keni një ditë të vështirë përpara. Por do doja thjesht një këshill nga ju për shefat shqiptar ose për ata që duan të bëhen shefa në të ardhmen. Well, I think it was you talking to Altin, you know, at Unë do të përmendja këtu Altinin nga Mrizi I Zanave. Mrizi I Zanave. It's a little bit difficult. He I think really I was really inspired by him. Unë frymëzova shumë prej tij. Filozofia e tij e gatimit me ushqime të territorit, me një lëndë të parë kaq të mirë siç ju keni duke ruajtur traditën, duhet të frymëzoj edhe shefat e tjerë shqiptar. I mean, it's difficult because people do want modern food, but
you've got so much. Your raw materials are so special. Just stick with it. Okay, thank you very much. Thank you. You're very good. You are good. Thank you. Ja ku jam me David. Hello. Very nice to meet you. Ky është David. Është shpirti I programit, truri, gjithçka, gjithë energjia, pasioni. Aren't you nice? Okay. Je I mrekullueshëm. E thua vërtet? Jam shumë I nderuar, faleminderit. Faleminderit Shqipëri që më pritet. Now, I want to know how Më thuaj, si vendose që të vish në Shqipëri? decide to come to Albania. Good question. Pyetje e mirë. Very good question that. Let me think about it for a split second. Një moment, të mendohem. We started off by wanting to make a television program. Ne filluam të programojmë me Rikun një cikël emisionesh mbi perandorinë bizantine. The Byzantine Empire, as every schoolboy knows, Edhe një fëmijë shkolle e di se sa qindra vite mbizotroi perandoria bizantine. over 1,000 years. And part of it was in Venice. Një pjesë e saj është në Venecia dhe ne e mbarojmë në Stamboll. And we thought we'd finish in Istanbul. So to do that as a road trip, Ne lëvizim me makinë, pra na duhet fillonim me Venecian, pastaj Kroaci, bregun në Shqipëri dhe më pas në Greqi dhe Turqi. and it down through Albania into Greece and then up on the other side. Ky ishte udhëtimi, kështu që ne duhet të bënim Shqipërinë. So that's the journey. So we had Lord Byroni e ka dëshiruar Shqipërinë. Lord Byron. Ai ka folur për të me shumë pasion, një vend I shkëlqyer. Kështu që ne menduam, nëse I ka pëlqyer Lord Byronit, do të na pëlqejë edhe ne. What did you think in the beginning? What would you Çfarë prisnit nga ky vend? being here? Well, to be totally honest with you, and this is totally honest, I did the research trip with Të jem krejtësisht I sinqert, kisha ndërmend të merrja dhe gruan time, por njerëzit më thanë, bëj kujdes në Shqipëri. I was going to take my wife. But I thought, people said, Albania. Oh, it's very scary. It's very, very dangerous. Akoma dhe në Kroaci na futën frikën për këtë vend. Careful in Albania. And so I decided not to take Flitej si një vend ku mund të blesh Kalashnikov për $5. Kështu që vendosa të mos vi me bashkëshorten time. about a few dollars or something like that. I thought, what? Mendova se mund të më ndaloni në rrugë me bashkëshorten dhe do t'ju thosha, jo, merrni portofolin tim, por jo gruan. No, take my wallet, but leave us alone, you know. So, but this is what I thought of Albania. Këto ishin mendimet e mia përpara se të vija. I was a total idiot. Pas kam qenë totalisht idiot. Nuk është as pak ashtu, as pak. Por këtë besoja. I feel ashamed of myself. Utterly ashamed. And it's Më vjen turp nga vetja që I pa ata këto mendime, sepse ky është një vend I mrekullueshëm. the coast is still almost in a virgin state. You know, there's Bregu mund të jetë akoma në një situatë krejtësisht të virgjër. Është një vend I përsosur për të vizituar. Është nga ato vende për të cilin shumë shpejt do dëgjohet të flitet nga anglezët. Ku do të shkosh ti për pushime? Në Turqi? Kurse unë do të iki në Shqipëri. They said, oh, really? We go to Albania. Do doja të dija cila është gjëja në veçanti për të cilën do t'ju sugjeroje Shqipërinë bashkëdhetarëve të tu. Really should go Because, first of all, it's very easy to get to from the UK. It's not, and you do feel that you're at a Së pari, sepse është shumë kollaj të vish nga Anglia. Ndjehesh si në një vend të huaj, si në një vend të largët, duke qenë afër. feel like, well, you know, so many English people, but you feel like you're in a distant land, but it's so close. And I like what it. about the Ushqimi? Well, the food, you know, I haven't quite worked out the food yet, but it's what I've had has been really fresh, very simple. It's very good fish, and I especially like the food of the shepherds. You know, very simple food. Like Shumë I freskët, I thjesht. Më pëlqen shumë ushqimi I thjesht dhe I mirë. I really like that, but I don't think I've met anybody. Unë akoma s'kam takuar njëri të më thojë cila është pjata më tipike e Shqipërisë. And I don't think anybody else does, and that's where the dilemma is, really. Yeah. I would like to know. Çfarë ju bën kaq të suksesshëm dhe unik? So successful and unique.
when you find out, can you tell me? Because I'd like to know too. Kur ta gjesh përgjigjen, ma thuaj edhe mua. We've been working together for about 17 years, you know. Ne kemi shumë vite që punojmë bashkë. Nuk do i ndërroja për asnjë tjetër. And I wouldn't be with anybody else. Kur do të vish sërish në Shqipëri? Nuk e di, dua patjetër të vi. Këtë herë bashkë me gruan time për të relaksuar dhe jo për punë. Siç ishte dita e dieshme, në ngjitjen dhe zbritjen e atij mali. Lots of, you know, like yesterday for instance. Yesterday. Okay, cue footage of yesterday, please. Thank you. Një eksperiencë që do të mbahet mend të paktën. Thank you very much indeed. It's really kind of you. And it's been a great trip. And I really genuinely mean that I love this country. I really do. You know, I'm very, very honored to hear that. Very good. Okay. Po, s'kemi mbaruar këtu, duhet të shikojmë edhe pjesën tjetër. Këtu jemi tek një vajzë mjalt e ëmbël, e përgjegjshme. I would like to know from you, what is this? Çfarë është për ty kjo punë që bën? Dhe çfarë duhet ketë parasysh dikush nëse do të jetë i suksesshëm në një punë të tillë? Like you are. First of all, that's lovely of you to say. It's been fantastic to be part of the experience of actually. Ka qenë një eksperiencë fantastike. Ti je në Shqipëri me Rikun dhe Davidin. I guess that having worked with the same group of people for close to 17 to Jemi pothuajse 20 vite bashkë në këtë punë. The first thing, the most important thing is that you have to have a passion. Kryesorja është të kesh pasion për atë që bën. And I have a passion for food and I have a passion for people. Unë kam pasion për ushqimin dhe pasion për njerëzit. Getting to know them. To know their culture, to know what they love to eat. Më pëlqen të shoh njerëzit, kulturën e tyre, ushqimin e tyre. Më pëlqen të ndaj këtë njohuri me Rikun, Davidin dhe gjithë njerëzit që ndjekin emisionin tonë. With Rick and David and show that to the world. If you want to do a job like this, you have to understand that it's not a Monday to Friday. It's 7 days a week. It's long hours. It demands everything. Të bësh një punë të tillë, kërkon të japësh gjithçka. Duhet ta duash punën. Duhet të kesh prioritet punën. And it has to take priority. Then good luck to them. I wish all the best to you and good luck and great successes. Thank you, in the It's future. been lovely to work with you. Thank you. You too, but I have to go to Chris now. To Chris now. Chris është cameraman. Duhet të ulem? No, we're fine like this. Sure. Look at him. Ne shkojmë bashkë dyshe. Ky është Chris, ky është Pete, është kameraman dhe inxhinieri i zërit. Të dy shkojmë bashkë gjithmonë, nuk ndahen, bile janë të bashkuar me një kabël për çdo filmim që bëjnë. Chris, I would like you. Chris, do doja të dija nga këndvështrimi yt tashmë. Çfarë do të thënie ka ushqimi për ty? From your point of view. Duhet të jetë tërheqës, thjesht duket bukur. Unë nuk ha mish, nuk më intereson ta provoj. Never. With all these journeys. Me gjithë këto pjata gjithandej nuk jeton duar asnjëherë? No, especially after yesterday. Yeah. Lodhesh ndonjëherë, Chris? No. No. Because it looks like you never get tired. That's kind of you, but I do secretly get tired. My little legs get tired. Jo unë, këmbët e mia. And what makes the shooting, the filming, what makes it like? Si e di ti që një pjatë do të ngjajë bukur në ekran? How do you know that is going to be nice and attractive? We don't always know. Nuk është se e di gjithmonë. What are your difficulties? Më thuaj, cilat janë vështirësitë e punës? Dealing with David. What? Dealing with David. Të punosh me Davidin. Dealing with David? Okay. So you've dropped my mic. Was it yours? Mëra mikrofoni juaj, kështu që imi punon akoma. It's still working. Yeah, and mobile phone. Okay, two words from. Dy fjalë për përshtypjet mbi vendin tonë. Now in Albania. I find it's fantastic. I love it. Vend fantastik. I was afraid to come here. Really? Edhe unë kisha frikë të vija, por nuk është fare siç e mendoja.
Nuk ka asnjë rrezik ky vend. I don't feel threatened, dangerous at all. It's not dangerous at all. It was very nice And it's to very stay quiet with here. you. And There's not many planes. E mira është që s'ka dhe shumë aeroplan këtu. Anywhere you Është go in the qetë. world, there's always aeroplane after